Edhe pse sezoni turistik është ende në vijim, në shkelje të çdo procedure ligjore, Rama ka dërguar IKMT-n e tij të stërvitur në prishjen e shtëpive të qytetarve, në prishjen e pronave të kundështarve politik, për të dhënë mesazhin e frikës. Qindra turistë të huaj e vendas, punonjës të kompanisë, janë tronditur nga ndërhyrja e dhunshme e fadromave që në orët e para të mëngjesit. Mesazhi i Edi Ramës, pra mesazhi i sotëm me ndërhyrjen e dhunshme të fadromave në këtë resort, është shumë i qartë. Kritikët duhet të bëhen që të heshtin. Ata që nuk binden, duhet i çojmë për riedukim. Ato koka që nuk e hajnë njëra tjetrën në përplasje për territore kriminale në rrugët e Shqipërisë, do t'i hajë qeveria e tij. Në mos me të butë, do t'i hajë me kërcënime, me shantazhe, në mos me para, me tentakulat e forcës së pushtetit personal të Edi Ramës që e paraqet si shtet ligjor. U bëjmë thirrje të gjithë institucioneve, kombëtare e ndërkombëtare, ende të interesuara për mbajtjen e Shqipërisë në anën e vendeve të lira, të reagojnë, të ngrejnë zërin. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.